Bashkia Socialiste e Roskovecit kërkon që rreth 20 hektar tokë bujësore publike t'ia dorëzojë një kompanie private për ndërtimin e një termocentrali. Bëhet fjalë për një zonë në zemër të Muzeqes, që i merret komunitetit dhe i dorëzohet privatit. E gjithë kjo aferë ka disa pikpyetje të mëdha. Përse qeveria Rama preferon të licencojë një tec privat përpara se të vërë në funksion tecin publik të Vlorës, i cili mund të furnizohet fare mirë me gazin e tapit? Çfarë përfiton Shqipëria dhe veçanërisht komuniteti fermer Muzeqes nga ky projekt? Nuk ka asnjë garanci që energjia e prodhuar do të mbetet në Shqipëri, veçanërisht në rast krize energjetike. Si dhe është shumë e qartë se fermerët e Muzeqes nuk përfitojnë asgjë tjetër veç ndotjes. Bashkia Socialiste Roskovecit e di mirë këtë gjë. Edi Rama e di mirë gjithashtu. Ndoshta është e tepër të kërkosh nga socialistët në çdo nivel të qeverisjes tyre ruajtjen e interesit publik, veçanërisht kur skandalet e grabitjes së parasë publike shpërthejnë çdo ditë, njëri më i rëndë se tjetri. Partia Demokratike do t'i prijë revoltës popullore. Prandaj, o sot o kur, për të mbrojtur interesat e Shqipërisë dhe shqiptarëve.